Çdo ditë qytetarët konsumojnë ujë të pishëm të blerë në supermarkete, i cili ambalazhohet edhe përpunohet nga fabrikat e ujit. Sipas drejtorit të AKU-s, Firdus Kurti, në shërbim të qytetarëve në qarkun e Elbasanit funksionojnë 4 fabrika ujë të pishëm. Procesi i punës së tyre e fillon qysh nga marrja e ujit në burime natyrore, filtrimi dhe mbushja e shisheve dhe bidonëve plastik. Më pas shkon deri tek shitja në treg. Nga kontrollet që kemi ushtruar në fabrikat e prodhimit të ujit të pishëm, kemi konstatuar se rregullat e prodhimit dhe ambalazhimit të tij zbatohen konform sipas kërkesave për mbrojtjen e shëndetit të njerëzve. Ndërsa aty ku ka patur probleme është ndërhyrë më njëherë. Çdo fabrikë të kontrollohet një herë në 9 muaj për kushtet e higjienës dhe për gjithë problematikat që ka një procedurë inspektimi. Inspektimi në këto fabrika bëhet i plot. Deri tani nuk kemi pasur problematika serioze. Përgjithsisht situata në fabrika është korrekte, është e mirë dhe uji që prodhojnë këto është cilësor. Pak ditë më parë në një nga fabrikat e prodhimit të ujit në Elbasanu konstatuan probleme si për larjen e shisheve të qelqit ashtu edhe për ambalazhimin e bidonave plastik. Pas këtij konstatimi, Kurti thotë se deri në zgjidhjen e problemit është urdhëruar mbyllja e fabrikës. Kishte problematika të vogla, po të cilat nuk kishin bashkë me cilësinë e ujit. Ishte problematika të cilat çdo subjekt gjatë një inspektimi mund të konstatuan. Ne kemi marrë masa për kaca, kemi bllokuar sasinë e ujit që kemi në gjendje, atje 8800 litrash dhe e kemi nisur sot për të bërë analizim. Mas daljes së përgjigjes, atëherë do vendosim se çfarë do bëjmë me pjesën e fabrikës. Fabrika për momentin është pezulluar, për arsye vetëm për të parë se çfarë cilësie ka uji që është gjendur në fabrikë. Drejtori i AKU-s Firdus Kurti jep garanci për qytetarët se uji i pishëm i prodhuar nga fabrikat e ujit është i pastër dhe i plotëson të gjitha kriteret e dhëna nga Ministria e Shëndetësisë për të konsumuar.